Nisë puna për pastrimin e vegetacionit nga muret fortifikuese të dursit. Ky aksion ka përfshirë torat veneciane dhe ato anxhuine, si dhe muret e epokës bizantine. Specialistët saktësojnë se kjo është periuda më e favorshme për të hequr vegetacioni, pas i pas kësa i kohë a i nuk mund të mbi më. Pas të lakështirës që cilësohet nga restauruesit si armiku kryesori monumenteve historike, vegetacioni renditet i dyti, Pas i rënjët e bimëve në përpjeket e tyre për të arritur ushqimin, në kulen me forcë duke zhvendosur lidhjën e lachit me splakave dhe tullave. Pako më parë në durës u hodhë ideja që rënjë të tila që kanë mbirë mbi monumente të luftoheshin me injekcione që thajnë bimsin, pa qene do mëzdoshme prerje e tyre, por për kostën e lartë kjo gjë nuk u arritë, ndaj aksioni ka vjuar si pas mënyrës tradicionale për mes të cilës punëtorë të specializuar në përmjet shkallve të larta arrin të presin dirë në rënjë pemët, shkurët dhe lullet e egra që mbi në stinën e pranverës. Kjo aksion indërmar nga drejtoria rajonale e monumenteve të kulturës në durës do të përfshi të gjithë fortifikimet e qytetit të periudave antike dhe mesjetare.